Tre djemtë dhe Fati. Na ishte njëherë një nën, e cila kishte tre djemtë të vegjël. Ajo kishte arritur të riste me mund. Baba i tyre i kishte lënë më të vegjël akoma, pasi nuk kishte arritur të shpëtonte një sëmundje të gjatë dhe të mundimshme. Por për djemtë ishte e thënë që të humbnin edhe nënën e tyre. Pas një vizite te mjeku, ajo mori lajmin se për shkak të një sëmundjeje të rëndë nuk do të jetonte edhe për shumë kohë. Nëna u trishtua shumë, jo për shëndetin e saj, por për fatin e djemve të cilët duhet të rriteshin të vetëm. Ajo qau e qau pa pushim, duke mallkuar Fatin, i cili po tregoi pa drejt me të. Zëri i saj shkoi deri te Fati, i cili u ndye keq për atë që kishte caktuar për nënën e tre djemve. Zbriti në tokë, ul pran krevatit ku ajo ishte shtrirë së murë. Ndoshta jam treguar i pa drejt me ty, por do bëj diçka që të mund ta shlyej. Tre djemët e tu do më kërkojnë nga një dëshirë për jetën dhe unë do ua realizoj. Unë dua të duket i mirë Fati. Ata janë ende të vegjël për të ditur çfarë të kërkojnë nga jeta. Do gaboni në zgjedhje, ju përgjigj nëna e shqetësuar. Deri në moshën 18 vjeçare do kujdesem unë për ta. Por më vonë do duhet të zgjedhë një dëshirë të rëndësishme. Fati e mbajti fjalën. Dhe sapo djali i madh mbushi 18 vjeç, zbritet tek ai dhe e pyeti: "Më thuaj dëshirën tënde më të madhe që të mund ta realizoj." "Dua që të mos sëmurem kurrë. Nuk dua të kem vuajtje si ka vuajtur nëna ime." "U realizov dëshira jote." Trokiti duart Fati dhe disa pëllumba i dolën në fluturim. Në ditën e 18 vjetorit të djalit të dytë, Fati i ul pranë. "Më thuaj dëshirën tënde dhe do ta realizoj." "Dua që mos mbaj mend asgjë nga e kaluara." U plotësua dëshira jote. Trokiti duart Fati, ku fluturuan pëllumba të bardhë. Në 18 vjetorin e djalit të vogël, Fati zbriti në dhomën e tij dhe i gjeti duke qarë. Malli për nënën i shtoi nga dita në ditë. Ti tashmë mbushë 18 vjeç. U rrit të tre dhe duhet të kujdesini vetë për jetën tuaj. Nuk mund të ndihmoj më unë. I kam premtuar nënës suaj që duhet realizoj një dëshirë të rëndësishme. Mendoje mirë para se ta thuash. Djali i vogël u mendua e u mendua, por i vini shumë dëshira ndërmend. Njëra nuk ishte kuptim pa tjetrën. "Nuk kam asnjë dëshirë." Ju përgjigja i pas një pushimi të gjatë. "Dua vetëm të jemi denjë për nënën time. Duha të bëhem djali që të donte ajo të bëhesha." Fati busqeshi. Nga duart i dolën flutura të bukura pa i përplasur fare ato. U largua sepse e kishte përmbushur misionin e tij. Vitet kalonin. Djali i madh nuk sërmurej asnjëherë. Por, kjo gjë nuk solli vetëm të mira. Nga që e dinte se nuk do sërmurej kurrë, ai filloi ta fitonte para pa punuar fare. Nuk blinte asgjë. Çfarëdo lloj gjëje që të donte, e merrte me forcë. Por, një ditë prej ditësh, ndërsa po mundohej të hynte nga dritare në një shtëpi fshehurazi, u pengua me perde të mëdha të rënda, u rrëzua në tokë duke humbur jetën. E kishte keq kuptuar dëshirën e tij. Kishte kërkuar mos të sëmurej, por nuk mund të shpëtonte dot aksidenteve. Djali i dytë, që nga ai moment harroi se kush ishte, i harroi vëllezërit e tij. Por jo vetëm kaq, ai harronte çdo gjë që bënte. Për këtë arsye, u end dhe humbi në përbot. Djali i tretë punonte shumë. Krijoi familje me një grua të bukur dhe dy djemtë të mrekullueshëm. Herë sëmurej, por shëroi sërish. U bë gjysh e sërgjysh, duke trashëguar mbi emrin e tij. Para se të ikte nga kjo botë, e takoi Fati. "Ai i kënaqur nga ajo që zgjodhe?" e pyeti. "Po, jam shumë i kënaqur, sepse jetova jetën me të gjithë të mirat e këqijat e saj. Nëna ime, këtë pas ka dashur për mua."